Ja ku këthujem për sërishë i konsideruar, jemi me profesor Blash Palushën, është dekuruar me urdin e kalorësit të Stënërbeut, pra kemi një person të veçantë, kemi një person që është një vetëmi që e ka këtë titu këtu në shtetë e bashkohatë të Amerikës, me ndoj për fushën e letrave, dhe për kontributet në fushën të ndryshme. Profesor, po shteti i asaj periude, si e priti i beslidin dhe a interesohën të ati një beslidja, po i dushin malësor të përqarë? është interesant me përmend se mirë mirë bane në këtë pyetje e sa në pyëtje lindin me këte shteti shteti nuk i kom besua ndërmarjivet që ka ban shteti me antë gjygeve thjesht me një rast të një gjykimit dhe ndërmarjet të papërgjeshëm bile një faj kisha mjalan shumë të malë gjyqit të, të podgorises malit zi titogradit atëhërshëm për një rast tragjik që ka ndodhë. Dhe këtu për e la këta, po shtetit nuk i ka interesu as pak mirëqenja apo mirësia apo apotashnia e malsorve a popullatave shqiptare, popullatë shqiptare as në malësia, as në ulqina, as në plave në gusi letë me kuptojnë si të duen. Dëshira ma e madhe e tyne ka qenë që në mënyrën me një pasaport a një letër njoftimit të dhanun që e ke dhe ula e mbarë në kuptimin në thojzat të tyne e mos pashim ma këtu me sytë balit. Disa përkras që i bajnë nuk i kanë këto mëndime, por është dokument në vepër se si as njëherë Malizi nuk ka ndërmarë një ndalim për mërgatën. Le kështu, shteti Malizi, si e ka shikjua. Fishta thot, kia i natë e folja u hakun në lahutën e malsis. Dhe gjithë më që e fletë dë vërtetën, kam shtetjen për argument. Kur është bëm pesli e malsis madhen tus, në vitin 1970, gazetat apo gazeta asaj kohë, po bjeda, ka shkrua të në apo të ndërmarim edhe ne për malazes të për aktet të veta, një veprim ashtë të naltë si kur e bani malësia e kur kusht tjetër. Profesor, si ju kujtojt ajo ditë, po jo me këndvështrimin e atërshëm, por edhe me këndvështrimin e soqëm. Pa, pa është diçka një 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 emocion me ta mani vërtet kur njeriu ti jepet rast, ja rast. I rit më shpjes në mes aty në burrave të urt. Besalla me mustak që kanë kan shfaq e domethënie në burrnis. ë të rodit, të fisit, të gjakut të menqunis dhe me, me shprejnë e fizionomis vetë kanë shenë të paprekun. Dhe këtu ku, ku pëm mirë për po bënd që po bisetojmë. Malsor të malsis e kanë dje vetën shumë të gëzuam në kontekstin e të përzishmes. Nuk ka pa shumë shpiuna, nuk ka pa shumë njështë që të kanë tërpnuaj, nuk ka pa shumë njështë që kanë thuj besën, nuk ka pa shumë njështë që kanë banlunime apo fëmje, femnash, nuk ka pa shumë njërës të cilët e kanë prek e, atë lavdin e malsis male. Le, po e këthejmë nërëshe, edhe këto pak raste, malsorve malsis në kontekstin e përgjithshmet u kanë pënguet, dhe kanë dash ta eliminojnë, sepse një malsori i malsis madhe. Po e ka thyë vendimin që ka bon vlasnia mrenda, fisi bajraku, a i njëri ka qeni për buzun, i tërpnuam dhe i për as kush sa shtë marë ma me ta. Dhe këtu, të i rujt këto tipare, malsorët e malsis madhe, e kanë ditë me ka ka ba misi, ka mund të ketë mik, ka mund të ketë a, njeri të dashtun, ka mund të ketë kumar, ka të gjeli si në rikull, sepse përveç këto që i përmenda, kumara ka qenë personi maj ndërruem në shpi kur të karë si kumar. Famujt, pra njerëzit që i kam bajt këj, pak zuhe krezmue, ka qenë ftyrë rëndësishme rënsishme këte, lëpo ta keshti kanë të vlamuam aprobatinë, Në ton jetën malësia i ka ruajt. Dhe më rrenda këti kontekstit, o zot, një ortë malë e historike, të i pa gjitha këto lapidaret malësis malë, i thëmë brezni stashme, por ruaj këto visare si sytë e balit, dhe mbaju me ato lapidare, sepse ke e dilë e han, e reze, e vorët historisë, që kur s'lanë të biesh për tokë, dhe mbaj u krenar se s'ke nevoj t'i bajsh tër vetit as kur kuj. Ruaj e familjen e shësnin si s'y të balit. Që lëmë në goja, profesor, të mesajë nuk janë vetëm për malësor, për janë për gjithë shqiptarët, për, shqiptarë. për gjithë njerëzit këdo që janë. Po më nga përshkosh pak organizimin me një përmredje, vendimet që u bën aty? Po, o, unë në këtë librin malësia dhe fiset e saj, për fatë të mirë, i kam gjithë personat që kanë qenë përgjesës përfajsuës beslidhës malsis malet vitit 1970. Po kam dërë të malë të japë një laurat unë nga shpirti, sepse të kuptojme këtu zëtë gani vila. Lauratën më të malë e ka populli. Në malsin e malë të këtu një barecës i përmenda, por edhe më brenda kufinit shqiptarë Rapsha pra Hoti, pastaj Kelmeni, Kastrati, Shkeli, e rëthina të shkodërës, deri ka vraka. Po populli e kishtë e prunë vehten afer një dasmet male, pra dxam, shohë, shohë dhe pra gjam, kure shëhe dhe ky pëgjesi, apo ajnë që duhet kryet, pa i zemre i ka punua për të veprua për këtë punë sepse ka pasen kur një pënges nuk ka para vetës po të bajt festa. Dhe po si jo, janë, janë përhap thirjet, thirjet, në përgjitha qendra, me shtartë kanë krye rolin, si thash, pak ma parë, në meshet e tyne të djeljave, kanë lajmërua disa herë popullin, se dita e male e, e shajtë për besidhjet malësis do tjetë në qërshor, a thirjet të cilat i kanë shkrye. Mos arose në atë periudhë kishat ishin të luftuara nga komunistët. Po. Edhe nuk ju ashtë denë roli që kanë merituar e meritojnë, së më, unë kam parë dokumenta në kishën e tuzit që lasin për një kontribut jazekonisht mazë të kishës edhe në këtë fushë. Ashtë mazë e vërtetë. Po, zot një gani, dikush nuk, nuk këllshon për e kur, dhe zdo në ta të vërtetën, dikush mundohet t'jalan vetë vetës, edhe ajo nuk është e mirë as pak, po duhet gjeneralizu e punt pa tjetër, se gjithmon me shok i kryen punte mla, dhe a, ajo që ka është e male, me shtarë të malsisë madhe, gjithë ke pas gati në të parët, me ndalë hakmarjen dhe në grindjet, dhe ajo kulminanta e tynet e veprimit jetësor, sepse pjesa ma e madhe e tynet janë shkrimtar, janë poet, janë etnolog, janë filozof, dhe janë dhe njësë të dokumentave shkrimi Shqip nuk ka marrë pjesë, pa të rvinë ku aty vichenë në smalaj, nuk ka marrë pjesë në beslidhje, por është faktori dokumentave të shkrimit Shqipt hershëm, pa tërkolla një etnograf që i kalon dokumentat, pa tërzefi i tërje shqipt është një përmlels i, i shumë këtyne gjonave folklorike, pa tërzefi po ashtu, një bamirs dhe fisnik i mal uh, pa tërdeda dhe kisha me e thanë me plot shpirt, një misionar pachet, që duhet thanë me plot kuptimin e gojës regje plikaj nga kraja e ulqinit që ka veprue në në tusë. Njëri një shqiptar që ka punua si shqiptar. Dhe përse unë me krenarie përmen gjërë Gjergjokaj, Por gjdo kush që nuk e merë analen e një brezit apo një shiritit komtar në malsin e madhe të pale kundën, të pa thyshëm, por t'i vend gjithë në një nivel, sepse gjithë e luajtë një rolë, ba mirës, vetëm ashtu truet beslidhja e malsin. Dhe kjo beslidhje, se po flasim edhe pak ajo a, në salë, po është lavdata dhe krenaria e 50 vjetëve, e pa e pa e pa e pa lkundën, le e ruajton si sytë e balit. Cila të shenë nëndimet kërësore që morën? Fajtor që përgjigjet për gjitha është vrastari apo dorrasi. Që është vrastari që është dorrasi? Se janë këtoj me të Po, janë terma e... dorras... Janë dialekte. Dor... Do... Po, Këto janë e, e folme e malsi, sepse vrastari është e përgjithshme kështu si nominim një personë shqiptar. Personë që vretë. Po, dhe dorasi është që heqaltin e vret njerihun. Njësoj, njëajtën funksion ka, njëajtën nominim ka, njëajtën kuptim ka. Por, ashtu është të thanun. Aty, tjetra. Dorasi apo vrastari, pra dy herë apostrofojnë, gjaksori përgjizhet para gjyqit shtetnor për vej për penale. Tre, kur kush zgudzon me përkra a strehuet do rasin, sepse personi i til përgjyqet para malësiet e gjyqit. Katër, do rasin betet në gjak se as kush tjetër. 5. Të afërmi të dorasit pra vrastorit që nuk janë të përzijem në vrasje, të gjithë janë të lirë. 6. Kur ku shprej familje se dorasit apo vrastorit, vlaznijet as fisit nuk është në gjak vetëm vrastori apo dorasit. Dhe 7. Fajtor që jep përgjësi para gjyëgjit është dhe heksi. Apo sheksi. nga trestari i personave. Të ku që i nëzit? Po ai që i nëzit nga tresën. Le, uh, edhe në popull, po edhe në në gjyq, duhet këtë përgjësi. Dhe këto janë ato vendimet e beslive së malsis. Kanë qenë në kanë qënë malsohët besnik dhe vendimet që janë ma aty qështë në atë periud e dhe i tashë ashtë e pacu e me sikur në Bibelë dhe këtë krasin për e baj, sepse ashtë vepër malore humane beslidhja. As në një moment nuk është të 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 të. Unë po e përmen një ras, që tanë malësia nuk e ka për dëshirë me përmen, por në një herë, kur donë me të binë ty se malësin nuk e thëmë kush, nuk e më poshtë kushë, vendimet e saj nuk i cënon kush, kur ka ndonë mune pas shpadhjes pambarsis në tuz. Dhe ndonë një tragedi në koni, ki thonë, në Potgoricë. Dhe ta shë ishte pyetja, a, aty nuk ishte ndonë për nga tresa personale, ashtu flitet. Po, dhe mbetet rasti të nesërmen, kur ishte vorrimi i këti të njerit, në, në hantehotit të atje në boshaj, e mbarë malsia, i malë i vogël, rini e besoj nga mosha të të mëllët djeqare e naltë, gra, fem në shpijak burnesha, kanë shkue atë ditë sa me ilan derin ati që duhej të vorosej, aq me i lanë derin familjes e vlazni se fisit junqaj, le aq me përkushtu e dhe me i ruajt beslidhen që ishte mbajt një dit ma par, që të mbetet kala e pathuje si roza fesh kodës, dhe jepet fjala një here për gjithmonë, se dhe pse nëllë i këta beslidhja nuk thehet dhe nuk është thyrë. Në asë një momentë, Më falë, do kalojmë publicitet. Shikos në ruar, shikojmë pas pak.